në vazhdimin e kësaj betaje. Lulzim Basha ka kërkuar votën e demokratëve të Gjiro Kastrës të Pelenës e Përmetit për të drejtuar edhe 4 vjetë partinë demokratika. Fjalimi i Bashës para strukturave të PD-s është fokusuar tek procesi 25 prillit, e ai ka ftuar demokratët të vazhdojnë përpjekjen kundër qeverisë Rama. Një betejë ku përballë nuk kishim një kundërshtar politik, por një regjim i cili shkatëroi një për një të gjitha rregullat e garës demokratike dhe me cilin u përballëm dhëmb për dhëmb, jo thjesht në një muaj fushat, por në 8 vite e në veçanti në vitin e fundit, që nga momenti marrëveshjes 5 qershorit dhe përballja vazhdon akoma në komisionin zgjedhor, së shpejti fillon në kolegjin zgjedhor e do të vazhdoj sa më takon mua deri në realizimin e asaj që presin shqiptarët dhe asaj që këta ndalen përkohësisht me 25 prill, që është largimi i këtij regjimi dhe ndryshimi përmes Partisë Demokratike. Ndërsa kandidati Fatbart Katilli gjatë takimeve me demokratët në qarkun e Beratit ka theksuar rëndësinë që ka reformimi i PD-s për të fituar betejën e ardhshme zgjedhore. Lulzim Basha duhet të ndërhiqej në mënyrë automatike. Ai ka humbur. Ka humbur disa herë dhe nuk ka pse ne të vazhdojmë një projekt të shteruar. Ne i kam filluar këtë projekt që kam shpallur një manifest i ri politik për t'i folur politikës ndryshe, për të hequr dorë nga ajo politikë që kemi bërë në 30 vjet. Një politikë ku partit nuk janë më në garë si forca ushtarake me njëra tjetrën, si rreshtore të njëra tjetrës, por janë alternativa, janë magneti politik ku qytetari afrohet për të gjetur ndryshimin, për të cilë ndryshimin. Unë jam i bindur që ne ja dalim të bëjmë një zgjim të fort atij qytetari të Braktisë, për ta bërë një qytetar politik. Edhe kandidati Agron Shea i ka publikuar parimet mbi të cilat sipas tij duhet reformuar Partia Demokratike, duke përfshirë largimin e kryetarit të PD-s nëse humbet zgjedhjet, të drejtën e antarësisë për të përcaktuar deputetët dhe parimin që PD të mos pranojë financime nga bizneset të mëdha që marrin fonde publike. Një platformë për të ardhmen e PD-s ka publikuar edhe Edit Harxhi, e cila ka vendosur si parim kryesor për Partinë Demokratike debatin e konkurrencën e lirë brenda PD-s, heqjen e emërimeve nga kryetari e autonomi të plotë të degëve të partisë.